do të hedhin 3.1 milion euro për ujin e pishëm në Lushnjë, por injoruan publikun. Në vend të tyre mblodhën punonjës të ujësillës kanalizimeve. Kjo shkaktoi debate gjatë prezantimit të projektit për rikonstruksionin e rrjetit të brendshëm të ujit. Janë qytetarët ata që do ta gëzojnë, do paguajnë taksa të lidhjet në tyre për shkrim të borxh, dhe ata nuk informohen, por thjesht u duhet të vijë përpara. Një nga punonjësit e ujësillësit debaton me të vetmin qytetar në sallë për shkak se ai kërkon të bëjë informimin në publik. Po sigurisht ajo. Po ta sqasin dot. Nuk flasin dot. Edhe drejtoresha e mjedisit për qarkun Fier kërkoi diskutim të hapur me publikun. Isuf Çela, drejtori i shërbimit të higjienës, kundërshtoi furnizimin me ujin e depozitave të konjatit për shkak të cilësisë së tij, por nuk gjeti mbështetje nga përfaqësuesit e projektit. Po nuk e thotë si tuti që ujë pihet apo s'pihet. Është do tjetër kush, sepse nuk janë ata që vendosin ose përcaktojnë se çfarë do bëhet. Rikonstruksioni i rrjetit të shpërndarjes së ujit në Lushnjë do të nisë në maj të 2014 dhe do të vazhdojë deri në nëntor të vitit 2015. Ka mbi 12 vjet që për këtë projekt kanë nisur diskutimet midis qeverisë shqiptare dhe bankës KfW gjermane.